penale. Ndërkohë do të lidhemi me dy gazetarët e A2 CNN, Anesti Bajram Emaj dhe Ervin Koçi. Fillimisht me ty, Anesti, pikërisht një ditë përpara seancës plenare, ku pritet të votohet edhe amnistia penale, mblidhet grupi parlamentar ditën e sotme i Partisë Demokratike. Çfarë diskutohet pra në këtë mbledhje? Në mbledhjen e sotme pritet diskutohet rreth të qëndrimit që do të mbajë Partia Demokratike, deputetët që mbështesin zotin Bardhi dhe zotin Berisha për projektligjin më të rëndësishëm të ditës së nesërme, që është amnistia penale. Kujtojmë këtu se Partia Demokratike zyrtar, Partia Demokratike, pra grupi parlamentar që mbështet zotin Bardhi dhe zotin Berisha, kanë propozuar disa amendamente lidhur me këtë amnisti, siç janë amendamenti i zotit Xhaferi, Saljani, por edhe deputetin Elbati, që është bërë dhe objekt diskutimeve ditën e fundit sa i përket amnistisë personave që kanë korruptuar zyrtarët e lartë. Pritet që në minutat e vim të mbërrin të gjithë deputetët në këtë mbledhje dhe të diskutohet për qëndrimin do të mbajnë ditën e nesme, pasi nëse majoranca do të pranojë propozimet që kanë bërë tre deputetët demokrat, apo nuk do të pranojë dhe do të bashkojnë apo jo votat, si dhe do të ketë një votim të qetë ditën e nesme apo jo. Po për këto pritet në përfundim të mbledhjes të ketë një deklaratë nga kryetari i grupit parlamentar për të sqaruar të gjitha pikpyetjet sa i përket seancës së nesërme për sjelljen e tyre dhe për votimin e amnistisë penale. Ka dhe një pyetje, Anesti, ditën e djeshme opozita protestoi përpara kryeministrisë. Do doja të dija cilat kanë qenë mesazhet e para pas kësaj proteste. Protesta e ditës së djeshme duket se është ka qenë e kënaqshme për demokratët që kanë organizuar këtë protest. Ka pas reagime si nga zoti Berisha, nga zoti Gazmend Bardhi, Flamur Noka, por edhe aleat e tyre Ilir Meta, të cilën e ka qenë proteste madhështore dhe i mesazh se tashmë e gjithë opozita është e bashkuar dhe kështu mund të arrihet edhe pushteti në zgjedhjet e ardhshme. Kanë qenë komente pozitive nga gjithë zyrtarët e Partisë Demokratike, duke lënë të kuptohet se tashmë ata janë të kënaqur me pjesëmarrjen e ditës së djeshme, por edhe se opozita përveç se është e bashkuar, ka dhënë dhe mesazhin se ka shpresë për rikthimin e tyre në pushtet. Falenderoj, Anesti, për raportimin.